Ndjekim zotin Meta, me dal nga Selia Blu. Për të monizmin nga pushteti vendor edhe njëherë e përgjithmonë për të rikthyer llogaridhënien. Zoti Meta vendosë taktikën, e vendosë dalin në një koalicion së bashku. Të gjithë opozitarët janë bashkë për ndryshim. Kaq, faleminderit. Ato pranoni janë. Pse nuk jepni përgjithë kandidat Partisë Demokratike në zgjedhjet bashkiake? Teknalitetet në zgjedhje. Kandidatet primareve janë të mrekullueshëm, janë të jashtëzakonshëm. Edhe kam thënë përpara, nga Tropoja deri në Saran, ne i konsiderojmë gjithë kandidat edhe të Partisë Lirisë. Janë mrekullueshëm. Tuaja do të ketë kandidat nga Partia Demokratike për këshillat bashkiake, dje keni publikuar një listë të Tiranës me vetëm antarët tuaj, pra kandidatët e Partisë së Lirisë. Shumica dërmuese e gjithë këshillave bashkiake do të jetë e opozitës bashkuar. Faleminderit, faleminderit.